sot u zhvillua provimi i pari maturës shtetërore 2023, lënda gjuhë e huaj anglisht. Provimi u zhvillua konform regulore së përcaktuar nga Ministria e Arsimit. Në bështetje të udozimit të Ministris, në e shkollave u grupuan në bazë të njëndarjeje të cilin e realizoj zyra arsimore. Maturantët e shkollave që ndodhen në njësit administrative, erdhen të organizuar në kjutet të shokjeruar nga mësuësit e tyre. Të Në total, numri në zënësve maturant kje përfshin bashkja lushnje ka pëshifërm 720 në zënës. Në varësi të numri të në zënësve, provimi u zhvillua në 4 qendra dhe konkretisht në gjimnazin 18 tëtori, në shkollën 9 vjeqare 4 dëshmorët, në gjimnazin Vath Koreshi dhe në gjimnazin Janin Ushi. Provimi ka filluar në orën 8:30 minuta dhe ka zgjatur rreth 4 orë. Jashtë kamerave, maturantët janë shprehur se provimi ishte një nivel mesatar. Gjatë periudhës së zhvillimit të provimit nuk pati asnjë problem. Provimi ju së i gjuhës së huaj i maturës shtetërore do të kontrollohet në Tiranë nga specialistët që ka caktuar Ministria e Arsimit. Provimet e tjera të maturës shtetërore 2023 do të jenë Gjuha shqipe më 7 qershor, Matematika në datën 18 qershor dhe provimi me zgjedhje në datën 19 qershor.